të madh të motociklizmit Biker Fest 2023. E përshëndesim në Ion, mirëmëngjes, në emër se erdhe. Mirëmëngjes. Është kënaqësi sot që jemi neve këtu në studio. Gjithashtu, faleminderit. Pak të afroj qëto, se pak si larg po ndoket. Atëherë, Noe, para se me fillu të me fol për eventin, a je person i hershëm, a i bën udhëtimet e tua me motor? Po, zakonisht zgjohem herë, sepse edhe puna na obligon që zgjohem herë, edhe na si gjithë tjerë të kemi jetën e përditshme, kemi punën, kemi familjen, kemi gjithçka që përveç aktiviteteve të lira ose obligimeve që na obligon si Federatë e Motociklizmit të Kosovës. Sido që tjetë, edhe na bojmë pjesë të 90% që qytetarëve të Republikës Kosovës. Jetë normale, jetë apo normale, absolutisht. Sigurisht. E përmenda eventin Biker Fest 2023, por më detajisht, kur prjetë të të mbahet? Po, është për herë parë që po organizon Federata Motociklizmit Kosovës Biker Fest, festën e motoristave, është festën më të madhe që po organizon në herë në Prishtinë me datën 29 korrekt, i cili mbahet në sheshin George Bush. Duke fillu për orës 17, është një agent që ka mendohë dhe cila pëthuj se janë bërë gjitha pregaditjet për të fillu që kjo event të organizohet. Fillam për orës 17 dhe dej në mes natës gjatë. Fillimisht do tjetë një ekspozit e bizneseve ose e kompanive të cilë do t'i promovojnë pajisit e tynë që kanë bëjnë me qështjën e motorizmit, aksesor, motorat, ndryshëm, ku qytetartë do të gjatë ditës së shtunë do të kenë mundësi që të shohin nga ofër, do të modelet më të reja të motorave, të shohin aksesorët ndryshëm, modelet ndryshme, pastaj fillon një defile i cili do të mahet ose një marshut do të mahet nëpër do të bëhet nëpër kryeqytet dhe pastaj është koncerti final i cili është për orës 20. Do të kjo është pak a shumë një agjend që komendohet me datën 29. Më falë, jemi në fazën përgatitore ende, sepse kemi punë ende për të bërë. Aja që është shumë rëndësishme është që një numër i madh i motoristave do t'jenë prezent në këtë event. Sa do t'jetë numër i pjesë marzë i përmende për mund t'i shojnë? Ftesa është bërë pothuajse për të gjithë klubet, do të ketë mysafir ose motorista, do të ketë edhe nga shtetet tjera, nga Zvistra, nga Gjermania, nga këto qytetet, në shtetet për rrasë që kemi Shqipëri, Maqedoni, Malzi, dhe nga gjithë Kosova. Zyrtarisht, do t'i ftojmë edhe gjitha klubet, do t'ju qojmë test të gjitha klubet të cilët janë të regjistrume dhe ato të cilët grupacione nuk janë të regjistrume në Kosovë. Gjithashtu edhe ftes kemi bërë edhe për gjithë individ, sepse përveç klubeve të motociklizmit ose të motorizmit, ka edhe një numër të madh individëve, pasionantëve, të cilët e kanë hobi, e kanë qef këtë punë dhe besoj që të gjithë do të marrin pjesë. Pritet që në këtë event ose në këtë Biker Fest, dikon bas parashikime dhe kalkulime dhe bisedave që kemi me gjithë eksponent, pritet që të marrin dikon pjesë rreth 15.000 nështë qytetarë të përfshirë dhe motoristat. Mirë shumë, si është mënyra e aplikimit, cilat janë kushtet, kriteret që duhet plotësuar? Kjo është fest e motoristave, do të nuk është garë. A nuk është garë? Nuk është garë, do të është një fest ku dejta që janë organizune për komunat ndryshme dhe organizohen një herë. Mirë, po në Prishtina nuk ka pas asë njerë. Dhe pëthuj se i grumbullan të gjithë motoristat në kryeqytet. Së kërti ishte garë, normal janë që është të aplikimi. Po kjo është një fest e motorista ku dhe të ketë muzikë, do të ketë grill, do të ketë pije, ushqem, dhe një loj socializimi, një loj njohje ma ofert, një loj ku takimi i gjithë motoristave të cilët përveç marshutave, përveç rrugës, përveç garave që organizohen në Kosovë, edhe jashtë Kosovës do të ketë një ditë të veçantë ku ata do të njën pak më ndryshe se herave tjera. Mjaft interesant. Mjaft interesant. Koncerti, thamë, fillon për orës 20. Pas shumë viteve, kemi mendu që kryeqytetet i sjellim elitën 5. Do të zgjohet një nostalgji. Edhe i përshtatët, po më doket kjo steli elitës 5. Po, i përshtatët është adekuate, është e përshtatëshme. Pak sara, pak sara. Pak sara. Do të ketë DJ. është një grupë i Prishtinës të cilën kemi mendu ma shumë edhe me promovu, po edhe një intro e koncertit i rockerave Telik Pot, së dhe kam mënder me pjesëmarin e tyne. Do të jetë Shemi i Ilirve. Do të kjo është paka shumë e agenda e koncertit që do të ndodhë me datë 29 korek në kryeqytet, do të qeshin George Bush.
Mirë shumë. So shpesh bëni kësi loj aktivitete dhe qka e veçon këtë organizim për herave tjera? Kjo aktivitet është i pari që organizohet për Federatës Motociklizmit Kosovës. Okay. Kurse aktivitetet e ngjashme pothuaj se kemi çdo shumë shpesh në Kosovë. Mm-hmm. Sepse organizojnë klubet, mitinge, pothuaj se çdo vit. Federata Motociklizmit deri këtë vit, do thotë ende nuk ka pas një organizim të tillë. Ajo që kemi organizuar deri tash kanë qenë garat që i organizojmë çdo herë. Në motociklizëm. Kur jemi te garat, cilat janë kriteret që duhet plotësohen? Kush mund të jetë pjesë e garave? Në Kosovë organizohen dy lloj gara, është një garë mixte dhe një garë enduro. Okay. Enduro është për terrene më të vështira, terrene më të gjata malore, kurse mixte organizohet në pistë, në skoka, është terren pak më i shkurt, po që është më atraktiv. Tashë sa vjetë për i pas luftës, organizohen gara në Kosovë, dikon 10 deri në 12 gara, po thuj se gjdo vetë i organizohem. Pa aktivitete tjera, okay. Pa mitingje tjera, pa, sepse edhe këto, edhe këto janë orë pjesë të organizimeve që bëhen. Mirë, po këto garat e kanë një rëndësi të veçantë, sepse një më të matë të djemve, të vajzave, e largojnë për shembull nga ato aktivitete, rutinat e përditshme dhe e orientojnë në një garë ose një aktivitet. Se për me marr pjesë në një garë duhet përgatitje, duhet bagje, përveç që duhesh me pas një motor, duhesh me pas edhe përvojë, duhet me pas edhe përgatitje për me marr pjesë në një garë. Do të gara radhës është në Suarek, do thot me datën 16 këtë diell, se zakonisht gjithmonë dielleve i organizojnë garat. Po pas Suarekës vjen Kamenica e kështu me radhë nëpër komuna tjera, do të deri në fund vitit kemi pothuajse çdo 2 javë nga një garë. Mirë shumë, kur jemi tek Federata e Motociklizmit, sa persona janë të antarësuar? Në Federata antarësohen klubet, të cilët okay. janë të regjistruar ministrinë përkatëse. Kurse me numër, nëse ndojmë numër të... Sa klube janë? Po, momentalisht i kemi si kriter për me plëcu për licencim të që ka kërku ministria, do të momentalisht i kemi 15 klube të registruar në federatë. Po nëse më pyet sa klube janë në Kosovë, janë 50. Mirë po... Por në federatë është Po në federatë janë të registruar si kriter për me plëcu për me marrë me marr licencën, të së njëmi të pritë ande se kemi simi licencu se ka qenë i temba e ge, po tash po mdoke që ka njësë ka pak gjona. Jeni ofëra? Jemi ofër, kemi dërzu plëcim ndryshimin e komisionit për licencim të federatave. Javën e kalume, besoj që shumë shpejt do të na ri-licensojmë, sepse gjitha federatat kemi qenë licensume. Mirë po, një ide e dikujna, ndoshta është ma mirë, nuk e di. Sigurisht, po kur jemi te këto organizime, është e vështirë në e të mbledhësh motociklist? Fatëmarsisht, në Kosovë kemi një numër të matë motociklistëve. Dhe ajo që i grumbullan, i shtyn, është krimi një agende dhe ku ata kenë mundësi të ose në të morën pjesë në përgarë, ose të morën pjesë si shikus, ose të morën pjesë në mitingjet në ndryshme. Do të kjo i mbanë, marshrutat e ndryshme, dalja në përmale, do e krosave dhe grupeve tjera caktum të cilët marrin në rrugë, të asom shkojnë, bojnë 5.000 kilometra, 3.000 kilometra, 1.000 kilometra. Do të thotë, se cili grupacion, nëse mu i me qujtë kështu, ka një loj agendet vetë dhe ka një loj hobi që mrena për mrena komunitetit tyne funksionar një zakonisht mirë. Po vetë fundit është rritë numëri i motociklistëve në Kosovë, dhe në gjitha kategoritë, kemi katarroça, kemi gjitha kategoritë e motorave, ku njerëz, fatëmarrësisht edhe kushtet ekonomike ndoshta kanë marrë që këta të... Pajisen me motorat, pajisen me... Dhe besa dhe të bojnë edhe një reklam të mirë për shtetin e Kosovës, sepse ka do që shkanë, kemi motorista në rrugë të cilët përfasojnë... I kemi para në rritë sociale, njërën e fundit tashme. Përfasojnë shtetin e Kosovës. Kështu që është më të ardhë mirë. Aja që na kemi ngesë në shtapak si federatë është mungon përkraja, mungon përkraja institucionale, nështë ta na shohim pak ma ndryshe neve. Nuk e di pse, nështë ta jemi prej të vetëmi që hala në rrugë nuk trajtohemi si dohet.
të thot motoristat na neve për çdo ditë jo, po thuj se shumë shpesh na ndodhin raste me fatalitet, edhe vetëm e vetëm pa kujdesie e automjeteve. Nuk po i admisnoj gjithë. Do shta, po nuk është... Mirë po, me të vërtetë në Kosovë nuk halon në kemi kulturë, se si do të cilëmi në rrugë kërë shumë një motocikletë. Edhe kjo është më tolë keqë. Po uroj që gradualisht nga dita... Do të vedisohem. Ne si mi kam kërkon, jemi këtu ku jemi, do të vedisohemi dhe do t'i trajtojmë, do t'i respektojmë, sepse respekti është mbi gjitha. Sepse nëse jeni automjet, ai me dy rota nëse ecë, do thotë ka të njëjtin qëllim. Sigurisht për të mbrish diku. Po, për me mbrimin në destinacion të caktuar. Ti kthehemi ndoshta çështjes së organizimit. Okej. Në këtë event, me të vërtetë është bërë një punë e madhe nga këshilli organizativ i federatës, që është i mandatuar prej federatës motociklizmit të Kosovës, të cilët i falenderoj shumë. Sepse është sheshi Gjorgj Bush, është begi një sheshi madh, dhe ku pritet të strëmbushet me njerëz. Pothuaj se gjitha pregaditit janë gati. Aja që në kam bet është vetëm që një ditë do ditën e premte, të vendosën bina, të vendosën shtëpizat se do të ketë, shtëpizat drunin do të ketë ekspozita, jenë disa shator, disa qadra, ku bizneset promovojnë ose ekspozojnë produktet e tyne. Nuk du me përmendë sponsor, se nështëta nuk është mirë, mirë po me të vërtetë i falemderoj gjithë të cilët na kanë suportu në këtë drejtim. Më saroj që në këtë bashkëorganizim është pjesë edhe Komuna Prishtinës, të cilët na kanë pajisë me leje shfrytëzimit të sheshit dhe na kanë ndihmu me gjitha kapacitetet e tyre në këtë organizim. Sepse vetë na nuk ishte, s'po po thamë ka qenë e pamundur, po nuk ishte... Është më e vështirë, sigurisht. Nuk ishte medalë, ashtu kështu që pritet medalë. Po për këta ata shikuesit që dëshirojnë ndoshta të informohen më shumë në rrjetet sociale ose diku, ku mund të marrin informacion? Është federata, në rrjetet sociale, Federata e Motociklizmit të Kosovës, ku ne që nga sot publikojmë edhe agendën, publikojmë edhe... Sepse e kemi rezervu edhe parkingje për gjithë pjesë marsit. Ata që vinë me motor do të kanë parkingun e sigurum, me kanë edhe në vendin një tavolinë se ku me nejtë. Mirë po, na presim konfirmime për gjitha klubeve, jo prej individve. Individet ofrohen ku do që zgjojnë vend lirë, kurse klubet e kanë vendin e saktume. E kanë edhe parkingun e sigurume, kështu që prej kësoj studijës i bëftes edhe njerë publike gjithve atyne motoristave, gjitha klubeve që egzistojnë, jo vetëm në Kosovë, që të bashkohen në këtë event, se me të vërtetë kome qenë një festë e jashtëzakonshme, një festë që nuk do të harrohet kur, edhe të cilën jemi të mendu, me qenë se është hera parë, jemi të mendu që prej vitit arshëm kjo të jetë tradicionale dhe të organizohet çdo vjet, ndoshta të organizohet dy ditë ose të mendohet që, sepse me të vërtetë investimi madh, dhe këtë kjo atmosferë, këtë kjo organizim të konsumohet mbrana 24 orëve. Kështu që jemi në përpilim e si për të një diçkoj që në të ardhmen të jetë pak më ndryshë, ka vazhdimësi pa tjetër. Noe, faleminderit shumë që ishe pjesë e emisionit të mëngjesit, ju uroj veç suksese në këtë organizim. Faleminderit juve. Kënaqësi. Miqtë dashur, pa humbur